Olsi, Jazexhi, selam aleikum. Aleikum, selam, rahmetullah. E kuftova pjesën e parë, po të dytën jo. Përgjigjen ale. Paqja dhe mëshira e Allahut qoftë mbi ty. Okej, mirë, faleminderit edhe me ju, besoj se do të ishte përgjigja. Çfarë po ndodh me Olsi Jazexhiun, se duket sikur po ndodh diçka e re. Nuk do jesh më Olsi debateve dhe i studioveve, Olsi ligjëruesi i një islamofobie të theksuar sipas jush në domenet publike, në hapësirën publike, por Olsi kandidat për deputet e një partie ose një lëvizje që mua më duket, s'ka rëndësi si më duket mua, po... Jo, thuaj si duket, s'ka problem. E çuditshme? Çuditshme. E çuditshme në kuptimin që a jemi, a duhet jemi në një vend laik, i cili është, të cilin laiciteti ka mbështypjen e ka shpëtuar, t'ju kthehemi këtyre siglave dhe frymërave, cilat do qofshin nga të krishterët apo nga muslimanët që vinë me një flamur të ri që është larg asaj feja shqiptarit as shqiptaria. Unë jam duke ndjekur shëmbullin tënd, Alfred, vite më herët ti ke qenë sekretar i Senatit Demokristian, dhe unë paka shumë po mundohem të bëj atë që ke bërë ti vite më herët, në Shqipëri që prej... Nuk është e vërtet kjo që unë kam qenë sekretar i Senatit Demokristian? Më korrigjo për titullin, do më thëmë, po ka qenë e grupacioni katolik. Kam qenë pjesë e një grupimi, por jo sekretar në asë një kapacitet zyrtar dhe funksional. Po ka qenë pjesë e grupacionit katolik, do më thëmë. Shqipë klub, po është një klub shoqëror, por ju nuk jeni në klub, kam përshtypje. Ju jeni, keni një qëllime politike dhe jeni futur në fushat. Mua së përke parë kur në fushat, duke ju thënë shqiptarve që duhet a jepë një votën me krysh, ose kryzata e pes, të jona, e shpëton Shqiprinë. Së kam thënë gjyre tjilë, ndërkohë që ju thoni që gjusëm hëna, e tjere, e shpëton Shqiprinë. Por mishte tu që kanë qënë pjesë e këti grupit katolik në parlament, kanë qënë antarë të partive demokristiane. Partit demokristiane. Dhe ashtu, si kur katolikët në Shqipëri, që prej rënjës e komunizmit që kanë themeluar ndoshta 10 parti katolike në vëndin tonë, ashtu si kur të krishterët ortodoksë që kanë themeluar parti për lobin grek e tjere tjere, ka ardhur koha që edhe shqiptarët muslimanë të përfajsohen në lojen e madhe demokratike të vëndin tonë. Dhe... Unë jam bërë pjesë e një grupi konservativ musliman të koalicionit ABOK, i cili është një koalicion turlifar partish, por që ne e pam të arsyeshme të jemi pjesë e këti koalicionit. Bashme me kujtim gjuzin është atë, apo jo? Me kujtim gjuzin, me Kostaq Papën, me Zef Shtjefnin, dhe më thënë kemi Bektashian, kemi Katolik, kemi Ortodoks, kemi edhe musliman. Qëfar është e mirë e koalicionit tonë ABOK është se ne nuk diktohemi si kur diktohen kandidatët për deputet në partin socialiste apo demokratike, ku fyhreri apo udhëheqësi i partis, që ofta i Luli apo Edi, silen si diktator. Ne jemi pjesë e një koalicioni me shumë interesa, aty brënda që përfajsojmë mendime dhe ideologi nga më të ndryshmet. Jeni personazhe piktoresk me siguri, ju keni e përsin se jeni i ditur i ndërta, kjo është e përsia juaj, por pra nuk keni vetëm piktoresen, por keni edhe diturin, një gjë që s'mund të them për pjestarët e tjere të koalicionit tuaj, për shënë si ka, a ju duket përqarëse... Në koalicionin tonë ka edhe personat të tjere që kanë PhD si puna ime, dëshira ime nga krerët që përmende, për them, unë këtu ndala, nuk njën gjdo antarë. Dëshira ime që në korrit të vitit 2020 ishte që ne të themelonim një parti muslimane të Shqipëris. Ashtë përqarëse një parti muslimane të Shqipëris? Përsa ko partia demokristiane e nartë ndokës, apo evangjel dulles omonia nuk është përqarëse? Ka sekretarët përgjishëm një musliman. Urdro? Partia demokristiane e nartë ndokës ka sekretarët përgjishëm një musliman. Edhe ne... Ka është demokristiane në kuptimin që ti mendonë se partia demokristiane e Angela Merkelit nuk ka musliman? Edhe ne do t'jemi të hapur për të themelojmë partin tonë që të të marim ty si sekretarin tonë që e katolik.
ne I duam njerëzit e të gjithë febe dhe ideve. E para mua duhet më ofrohet të atë dhe a pranoj. Jo, nuk, ofresa, jo, nuk pranoj, sepse unë nuk jam aq tolerant. Jam duke parë, tani po luaj me atë që, me sulmin që niset në fillim, që je, çfarë do, do më thënë, Hë, gjysëm hëna dhe e bën me të vërtet, e bën jo shqiptare, po themi. Ne kemi shqiponjën, shqiptarët, apo jo. Simboli unë kryesor është shqiponja, një lloj shqiponje, po themi dy krenarja. Dhe këtu tek sigla jote, grupit konservator musliman, kemi edhe ngjyra, por edhe simbole që s'jan tonat, ta pranojmë, janë arabe, apo jo. Tani e para dhe ne si jemi arab Olsi, ta pra, do të jemi shumë gjëra, unë mendoj që para se edhe në mos pranofshim të jemi musliman ose katolik, apo edhe në pranofshim të jemi musliman ose katolik, jemi shqiptar dhe jemi europian. Tani arab nuk e di ti. Të përgjigjem një herë, gjysmë hëna nuk është simboli arabëve. Gjysmë hëna është kthyer në vite në simbolin e muslimanëve. Dhe gjyshëritan musliman këtu në Ballkan, në Shqipëri, nëse shkon sot e kësaj dite fjala bie në xhami Katundesh në Maqedoni apo në Kosovë. Tu ke drejt, deri te gjyshit shkojmë se më parë pastaj janë shtresa të tjera, nuk ka musliman. Fal, këtë lloj simboli. I cili është i importuar. Shqiponja me dy krerë që ne importuar, kemi, ne është gjithashtu e importuar. Po thuaj se çfarë do lloj simboli që kemi ne në vendin ton është importuar nga diku. Sikur edhe kryqi është importuar, sikur edhe shqiponja me dy krerë që ne kemi është importuar, dhe për informacionin tënd dhe të shqiptuesve tan... Nga është importuar shqiponja me dy krerë? Për informacionin tënd dhe shqiptuesve tan, flamuri që është përdorur këtu në Tiran, ku ne jemi, deri në 1920-ën, ka qenë një flamur pa shqiponjë, por me një sfond të kush dhe vetëm një yllë, dërsa më herët në kohën e Musa Qazimit dhe Haxhi Qamilit ka qenë gjysmë hëna osmane. Dhe shqiponja që ne kemi ne sot... Ne smarim do të referencë Haxhi Qamilin jo, dhe Musa, se këtë Haxhi unë një. Haxhi Qamili, Musa Qazimi kanë qenë tiranas edhe shqiptar dhe unë si historian... A këta të dumbabës duan sultanin? Urdhëro? Këta të dumbabës duam sultanin si princ. Sikur kryeministri ynë që do Erdoganin, apo sikur shumica e politikanëve... Bën gabim kryeministri ynë që do Erdoganin? Është drejtë e tij që ta doj dhe unë nuk jam kundër kësaj. Dhe sikur shumë politikan katolik që duan papën, apo të tjerë që duan papët e Brukselit apo Washingtonit. Ne jetojmë në një botë të lirë, të hapur dhe demokratike dhe kemi lirinë e zgjedhjeve. Dhe për këtë ne duhet të jemi të lumtur që jetojmë në demokraci dhe na jepet e drejta që të kemi zgjedhje demokratike. Ne me këtë simbol që ky nuk, domethënë, është simbol jo i koalicionit ABO, po i grupit konservator musliman. Ne i apelojmë muslimanëve të Shqipërisë, por edhe katolikëve si puna juaj, që në qofse ju e shikoni të arsyeshme, të na votoni ne për të qenë në parlamentin shqiptar. Ku doni ta çoni vendin ju nëse jeni nëse do keni do kishit gjendor, nëse do votohet masivisht? Mbetet Europa deviza juaj apo keni një drejtim tjetër? Deviza jon do të jetë mirëqenia e shqiptarëve. Në qofse investimet ruse, kineze, turke, iraniane, azerbajxhanase do ta kthejnë Shqipërinë në një Dubai të dytë, ne do t'jemi ne për ato. Do pranojmë ato. Në qofse Brukseli, Washingtoni do t'na japi para, ne do t'jemi me ata. Pra është interes, është interes financiar, monetar. Interesi kombëtar i shqiptarëve nuk është besim apo frym. Pa dyshim, ne kemi pragmatizëm dhe frym, besimi dhe fryma jonë është islami. Po ne prandaj duam të largojmë këta që janë pragmatistë, Olsi. Ne prandaj duhet të largojmë këta që janë, ata që duan të largojnë se janë pragmatistë dhe bëjnë dille në varësi të një interesi dhe nuk ndjekin interesin publik etj etj. Po pragmatistët janë më mirë se sa fanatikët. Ne nuk duhet të ndjekim fanatikët se fanatikët. Dhe ju shiheni si fanatik, zotë Jazexhi. Ndoshta më shikoni ju si një katolik ekstremist. Unë nuk jam i tillë. Nuk jeri i tillë. Jo, jam njëri shumë tolerant, kam studiuar në Itali. Çka keni këtë lidhje me juaj e fort me Iranin, paragjykohet? Pse? Paragjykohet lidhja ime me Iranin, me Rusin,
me Amerikën. Do thoni e imja me Vatikanin tani, po. Sikur ndoshta edhe jotja me Vatikanin, nuk e di sa i lidhur je ti. Ke parë ndonjë foto time në Vatikan? Se në Iran ka tuat, në Rusi ka të tuaja. Fotot e mia në Rusi, në Turqi, në Iran, në Kinë, në Xinjiang, në Kanada. Se ka një foto tuaje në Gazemistan me tre gishtat. Shumë mirë që ma bëre këtë pyetje. Është kjo foto apo është fake news? Është kjo foto. Ekziston, e keni bërë. Disa vite më herët, unë kam vizituar si historian që jam, fush betejen e Kosovës. Kam vizituar varin apo tyrben e Sultan Muratit, ku kam dal i ullur në gjunjë dhe me tespije. Kam vizituar edhe Gazimestanin, ku kam imituar nacionalistët sërb me tre gishta. Kjo është bërë për t'i treguar ndjekësve të historisë simbolikën që ekziston në këto dy tempuj të memorjes historike. Zgjedhën në gjë shqiptare, Olsi? Tani, më falë, si historian, zanati im është që të merem jo vetëm me shqiptarët, por me ndodhitë që ka ndodhur në Balkan. Dhe, kur kam shkuar në tyrben e Sultan Muratit, kam dalë me tespije, për këtë jam sulmuar nga disa ekstremistë katolikë, dhe kur kam shkuar në Gazimestan që kam bërë foton me tre gishta, kjo foto është marrë nga katoliku kosovar Berat Buzhala dhe ka thënë, ky është mbështetës i çetnikëve sërbë. Diçka që është një rren e paparë, por, si kur thot populli ynë, më mirë të dali syri se sa të dali nami. Se do e përdorni tre gishtin, se unë nuk e, më duket pak, nuk e di, nuk po them nuk e blej, po nuk më rri logika që si historian kam shkuar diku, se është si thuar që kam shkuar në Auschwitz dhe kam përdorur një simbol hitlerian, se jam historian. Tani, puna e... Për shqiptarët, a i simbol është në të drejtën e tyre shqiptarët e Kosovës të persekutuar dhe të vranë, që në vitin 97 quan tre gishta dhe u solidarizuan me rebelimin Vorjo e Pirjot në jug të Shqipëris, dhe me tre gishta kanë ardhur në Tiranë. Mirë, e bën gjëtë mirë të... Një sekund të lutem. Unë si historian kam të drejtë dhe kam avantajin që më je profesioni im, që kur të shkoj në vënde të caktuara historike, të bëj ato që bëjmë besim. Unë kam shkuar për shumë në varin e Jezu Krishtit në Jeruzalem. Si historian, ju duhet të studioni historinë, jo të merni, dhe më dhënë, të përdorni simbolikat të cilat janë të dënueshme. Unë kam përdorur simbolika. Për kombin tënë. Unë nuk kam dalë në kratë të shovinizmit sërbë, dhe unë kam shkrime debate në Sërbi, ku unë e kondurshtoj shovinizmin sërbë, dhe kjo mund të gjëndet fare le. Se në Kosovë ju edhe RTK-ja kishte një speciale për ju, ku ju konsideronte anti-shqiptarë dhe lobues ose të shqitur të kinderesat serbo-ruse. RTK-ja stacioni televizioni publik i Kosovës, pra nuk është, po themi, një media ansore ose një portal kërështë. Në atë ko, RTK-ja më sulmoj në për njëtë dy udbashve. Njëri është një far mentori dhe tjetëri është, ja harrova emrin, që ka qenë antar i forcave speciale sërbe në torturimin e shqiptarve. RTK-ja më ka sulmoj nga që unë kam qenë kritik ndaj politikave të regjimit të Hashim Thaçit, dhe RTK-ja në Kosovë është sikur RTSH-ja në Tiranë, ku Edi Rama me Thoma Gëllçin, asi e ka emin e i, e kontrolon dhe sulmon këdo që ka kundërshtar. RTK-ja më sulmoj në një, do më thëmë para i viti në 2020-ën, përshka këtë famës si unë mora në përmjet kanalit tim në YouTube, në internet, kundër diktaturës koronavirusit. Jemi turqë apo shqiptarë në shqiptarët? Ne jemi shqiptarë, por për para 100 vitesh... Kemi qënë turq. Mirëditorët nga vjenë ti kanë qënë të parët që u rebeluan kundër shtetit shqiptar në bashkëpunim me qeverin sërbe... Të gjithë informacionet për muaj pas e gabim se unë zvinga mirëdita... Revolta e Gjon Marka Gjonit e shpalli Shqiprin Turqi, qeverin e Tiranës e shpalli hykymeti i Tyrkijes në Tiranë,
Dhe u çua e sponsorizuar nga shovinizmi sër për të shkatruar Shqipërinë. Procesi I konformimit apo I shqiptarizimit është një proces I cili ka nisur që në kohën e fundit të perandorisë osmane. Në kohën e perandorisë osmane, në qofse lexojmë fjala bie shumë klerik sikur fishta e të tjerë, shqiptarët ishin të përçarë. Sa thoshin jemi turk si sot vasopasha, ca jemi latin. Ca kemi fe, ca kemi din. Por projekti I rilindjes shqiptare çoi në bashkimin dhe asimilimin. Feja shqiptare dhe shqiptarin. E njerëzve me kombësi, me etnicitet dhe me fe të ndryshme dhe krimin e shqiptarve që janë. Ju zgjidhni Vasopashën apo Haxhi Shamilin? Unë nuk jam si kisha katolike e cila Vasopashën e ka futur në indeksum librorum prohibitorum dhe ka shpallur mason. Unë e punën e vet kisha katolike. Unë e vlersoj Vasopashën. Haxhi Shamilin apo Vasopashën? Mfal, unë e vlersoj Vasopashën si një zyrtar I rëndësishëm Osman, ka qënë edhe mason për mendimin tim, por edhe Haxhi Shamili përfaqëson një ideologji tjetër. Ne, si historian, jemi si puna... Ideologji e qoni Haxhi Shamilin deri tek ideologjia, vërtet, me gjithë mëndë e keni? Për te... E shini si ndjekës të një ideologjie? Për te ironisë së Blendi Fevziu të Ismail Kadarestët të tjerë, Haxhi Shamili ka qenë një nga njerëzit më të rëndësishëm të historisë shqiptare. Ai është personi që në kohën e Enver Hoxhës është vlerësuar, që bëri revolucionin arsye, islamik shqiptar. Për arsye të ditura. Duke ribashkuar Shqipërinë me Perandorinë Osmane. Martesa e komunizmit me islamizmin radikal është një gjë që vazhdon edhe sot të... Enver Hoxha nuk e vlerësoi Haxhi Shamilin për islamizmin radikal, por e vlerësoj atë si një Pugachev, apo si një luftëtar lirie kundër imperializmit perëndimor. Dhe Haxhi Shamili u qua kundër imperializmit katolik, austro-italian, kundër kapter vidit, të cilin fuqit e Evropës ja dhanë shqiptarve, dhe I trajtuan shqiptarët si kur tishin zulu në Afrikë. Mund të shumëzoj me zero këto gjërat e mira që na kanë lënë italianët dhe austriakët, ndoshtat vetë me gjërat mira që kemi? Jo. Çdo pushtues sjell edhe të mirat e tij. Për shembull, Osmanët, ne shqiptarët, na bën zotër të lindjes dhe perëndimit. Ne jemi ata që rrethuam Vienën dhe që mbajtëm nën kontroll Jemenin. Italianët na kanë krijuar sheshin qendror që kemi ne sot, ministrit që qëndron edhe Rion Velia. Kjo romantika që çna kanë bërë Osmanët për të mbajtur lindjen e perëndimit është pak si shumë për të besuar, ë. Por ty jo se je katolik, ti ke qenë pjesë e grupeve të nënshtruara. Se kanë, se kanë një keqje, se kanë një keqje në qenit katolik se e shoqën gre krye tek fanatizmi yt kjo që ti si katolik. Pse kanë një keqje në qenit katolik? Asnjë gjë nuk ka të keqje, po nga që kam një katolik përballë, në tekst më bën pyetje katolikësh, duhet të përgjigjem. Në tekst jo, këto janë pyetje gazetarësh. Unë kam marrë dëpyre si gazetar për interesin publik. Edhe me që jetë e katolike dhe muslimane, që fa ke me këta shqiptarët shumë të shuar që shëllojnë tje në katolik si Nën Tereza dhe Gjergj Kastrioti? Nuk kam asnjë gjë. Apo se janë katolik? Jo, si his. Apo se janë shqiptar? Janë disa gjëra. Apo se janë turshë? Janë disa gjëra. E para, Nën Tereza nuk ka qenë shqiptare, ka qenë vllahe si pas Aurel Plasarit. E dyta, ajo vetë thotë që jam shqiptare, tani mendoj që Nën Tereza e di më mirë se ti dhe Aurel Plasari se çfarë ka qenë. Më fal, unë e di. Është si të më thuash mua militor, unë them jo dhe ti të ngulmosh që jam. Ka shumë libra që janë shkruar në perëndim për Nën Terezën dhe tregojnë që ajo ka qenë një projekt I Vatikanit dhe I CIA-s për të sunduar botën, për të projektuar bamirësinë e njeriu të bardh mbi popujt musliman, hindu e të tjerë të botës. Tani, unë kam përkthyer edhe një libër nga një miku im, Arup Chatterjee, që është doktor britanik me origjinë nga Kalkuta, ku ai tregon gjithë rrenat e Nën Terezës. Si historian profesionist dhe analist që jam, unë nuk mund të bëhem dot fjala bie si Endri Fuga, që të them Edi Rama është njeriu më I mirë që ne kemi. Detyra e një historiani dhe analisti është që të tregoj të gjitha anët e medaljes. Unë nuk them dot Edi Rama është një ëngjël,
Por çlirë kishte Edi Rama me Nën Terezën, se kuptova këtë ndërkallje që bëre, pa ndonjë lidhje specifike me të drejtën, apo thjesht për të humbur bisedën. Jo, Edi Rama është sundimtar i Shqipërisë sot, kryeministër, një njeri i dhunshëm që na takson edhe na mbyll me dhun në emër të diktaturës së koronavirusit. Dhe në qoftë se Edi Rama vazhdon që ndron akoma në pushtet, pas një 10 apo 20 vitesh atë mund ta shpallin shenjtor sikur Nën Terezën. Detyra e një historiani është që të tregoj si ka qenë e vërteta. Sepse, dëgjo, Hrushovi ka pa thënë ruajuni nga historianët nga që ata janë armiqt e revolucionit. Ata i kthejnë gjërat përmbys. Detyra e një historiani të vërtet është që ti tregoj të dyja anët e medaljes. Dhe për më tepër, si një besimtar i Allahut që unë jam, dhe unë nuk besoj në idhuj toksor, detyra ime është që të dekonstruktoj çfarë do lloj idhuj. Sa vota mendoni se do fitoni dhe sa vende bashkë me Kujtim Gjuzin do fitoni si aleancë konservatorëve dhe muslimanëve do fitoni në, a do jeni në parlament? Pyetja fundit se koha nuk na lejon. Të ardhmen e di vetëm Allahu. Me gjitha të shkenca, ne na tregon që janë disa kalkulime që tregojnë për suksesin. Në këto momente, zarat e pushtetit janë në duar të Lulit, të PD-s, që ka mediat e ti, dhe të Ramos. Dhe aksesi ynë ndaj publikut është shumë i ulët. Si rrjedhoi, kalkulimet matematike na tregojnë që pak veta do ta marrin mesazhin ton, me gjitha të, ne do përpiqemi që të bëjmë më të mirë. E keni menduar ndonjëherë si logo Dum Babën, si logo të lëvizjes tuaj? As Dum, as Dum Babën, as Dum Papën, as Dum Amerikën, as Dum Bruxellin. Logoja jonë do tjetë për një Shqipëri, ku ne myslimanët, ashtu si kur katolikët e Nartë Ndokës, Ismail Kadarese, Salvator, si e ka emrin ai i Shëngjinit, edhe ne do kemi identitetin tonë. Jetojmë në një Shqipëri multikulturaliste, demokratike, të hapur, ku njerëzit garojnë bazuar në vlerat të tyre. Zoti na ruajt, pavarësisht se cilit zoti besojmë, Olsi, faleminderit që ishe këtu me gjitha të dashur miq dhe armiq, siç parashtroi disa herë Olsi gjatë bisedës me mua, ju uroj natë mirë, deri herën tjetër e mbyllim këtu politikon për sonte. Mirupafshim.